Jemi në prag të muaj të bekuar të Ramazanit dhe këtë muaj është mirë që ta presim në mënyrë sa më të mirë, si në mënyrë fizike, shpirtërore, emocionale, etj. Dhe më thonë që këtë muaj ta presim në mënyrën sa më të mirë, ne kemi një procedurë që la aplikohet për përgatitjen e trupit, detoksifikimin e trupit, rritjen e imunitetit, largimin e stresit, lodhjes, depresionit, largimin e dhimbjeve të kokës, qafës, shpinës, smundjeve reumatike dhe shumë problematikave të tjera të cilat i largon për mës hijamës. Hijamja është procedurë, dhe më thonë, cila është shumë e thjeshtë se të aplikohet, por shumë e dobishme për organizmin tonë. Ajo aplikohet edhe tek pacientet apo personat të cilat nuk kanë ndonjë problematik, por dëshirojnë që për mesaj të largojnë stresin apo lodhjen ditore të cilat i sjell puna dhe aktivitetet e jetës së përditshme. Ngarkesat në punë, lodhja, qëndrimit për një kohë i kërrusur apo qëndrimit për një kohë në telefon, sjellin problematika të cilat ndonjëherë nuk paraqesin dhimbje apo probleme të cilat janë të shfaqura në trupin tonë, por ato largohen dhe eliminohen dhe parandalohen përmes hijames, procedurës së hijames. Andaj juftoj të gjithëve që ta përgatisim trupin për një Ramazan më ndryshe. Të gjitha ta pacientat të cilët nuk kanë mundësinë dhe kanë dëshirë ta bëjnë hijamen, janë të mirë se ardhur në ordinancën tonë pa pagesë. Faleminderit shumë.